Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi në lëndën e artit muzikor për klasën e 9 me mua mësimdhënëse Natyra Ulaj. Sot e kemi një njësi e cila lidhet pak a shumë me historinë e muzikës që prej filleve të saj, andaj quhet notacioni bashkëkohrë. Tani nxënës do të komentojmë fotografitë të cilat do të paraqiten në ekranet të juaja. Shohim foton e parë. Çfarë jeni duke parë? Sigurisht, përgjigja juaj do të ishte: jemi duke i parë disa persona ose disa njerëz në kohën primitive, të cilët gjitha situatat e tyre jetësore i kanë paraqitur përmes vizatimeve kryesisht në përshpilla. Tani, çfarë po shikni? Sigurisht, jeni duke i parë disa vajza të cilat janë duke interpretuar në instrumente të ndryshme muzikore, por prap jemi duke folur për periudhën primitive. E njajta situatë paraqitet edhe në foton e tretë, prapo i shohim disa vajza të cilat në duart e tyre po mbajnë disa instrumente muzikore. Nga kjo e kuptojmë që muzika edhe në kohën primitive shërbej si diçka për t'u kënaqur. Po tani, sigurisht jeni duke i parë disa djem të cilët po interpretojnë në instrumente të ndryshme muzikore. Prap jemi duke folur për epokën primitive. Dhe në fund e kemi një foto, pra paraqitet një instrument muzikor i kohës primitive, i cili është i ndërtuar nga eshtrat e kafshëve. Çfarë roli kishte muzika në kohën primitive? Sigurisht edhe më herët keni dëgjuar për rolin e muzikës që kishte në kohën primitive. Andaj le të mësojmë pak për të. Muzika në kohën primitive ka qenë pjesë e pandashme e përditshmërisë. Vizatime dhe artefakte të cilat u gjendën në shpella tregojnë për rolin e rëndësishëm që muzika kishte që nga ajo kohë. Muzika nuk pati vetëm rol të argëtimit, por në fillim ajo ndihmoi në komunikimin e tyre përmes tingujve, lutjet dhe ritualet zhvillohen përmes muzikës, gjithashtu dhe friksimi i kafshëve dhe zbutja e tyre. Instrumentet të cilat i përdorën i krijuan nga materialet të cilat mund t'i siguronin më lehtë, për shembull druri, dheu, gjethet, brirët e kafshëve e të tjerë. Pra po e shohim një instrument të tillë i cili u paraqet në këtë kohë. Si ishte notacioni muzikor në periudhën e hershme? Zhvillimi i hershëm i notacionit muzikor përëndimor u ngret në duart e kishës, në pjesë të ndryshme të Evropës. Shumë nga shënimet më të hershme të muzikës ishën për muzikë korale, me nota që tregoheshin zakonisht mbi fjalën ose rrokjen e tekstit që këndohej. Muzika kishtore e kësaj periudhe njihet si këngë gregoriane me emrin e Gregorit të Madh, i cili ishte papa. Si të qoftë, hapat e sakt ende nuk ishin specifikuar në këtë kohë, ndërsa shënimet duhet të ishin më të larta ose më të ulëta sa e më pashme. Ky sistem përmbante këto simbole të quajtura neume. Më vonë, ky sistem u rregullua duke futur vija horizontale në notacionin muzikor së pari një vijë e vetme, por shumë shpejt u përdor një sistem i bazuar në një varg prej 4 vijash horizontale. Gjithsesi i afrohet pentagramit me cilin ne kemi punë sot ose punojmë sot. Tani në ekran po paraqiten dy fotografi të cilat simbolizojnë partiturat e hershme në një farë forme ose neume të cilat u paraqiten tek këto këngë. Dhe tani do ta dëgjojmë se si tingëllonte muzika e asaj kohe. Thank you.
Pra ishte shumë e thjesht në interpretim dhe sigurisht që kishte përmbajtje fetare. Notacioni muzikor me kalimin e viteve ndryshoi duke përdoru shkronjat fillestare të një himni për të përcaktuar lartësit muzikore. Këto shkronja ishin ot, re, mi, fa, sol, la. Në shumicën e vendeve ut u bëdu dhe shekuj më vonë me shtimin e rrokës ti, sistemi filloi të quhej notacioni solfa i cili mësuhej në shumë shkolla. Guido D'Arezzo ishte një mësues i jashtëzakonshëm i muzikës. Ideja e Guidos ishte që neume ti vendoste si pas lartësive, a i filloi duke përdoru një vitë vetme të kuqe të cilën e etiketon me një notë ose F ose C. Neumet shkruan më pas në vi, mbi të ose poshtë saj, duke tregua lartësinë relative. Sistemi i tij arriti në 4 vija dhe neumet tani zëvendësoheshin me figurën e katrorit. Një shembull të tillë ne mund ta shohim edhe në ekran. Pra është sistemi i Guidos. Në shekullin e 12, gjejmë shumë dorëshkrime që përdorin 5 vija të pentagramit, njëjtë si kurse ekzistojnë edhe sot. Gjithashtu në këtë ku, gjejmë edhe simbolin e qelësit të parë të përdorur. Në vitin 1300, linë notacioni i matjes, ky sistem ka treguar se si një notë muzikore do të përfaqësoj si lartësin, ashtu edhe ritmin. U zbuluan simbolet të cilat përcaktuan masa muzikore dhe më të zakonshmet ishin masat 4 të 4-tat dhe 2 të 2-tat. Emrat e vlerave të notave që u shpikën atë ku ishin maxima, nota më e gjatë, mandi breve, që do të thot e shkurtër, gjysma e vlerës së breve ishte semibrev dhe më e vogla vlerë muzikore quhej minima. Notat muzikore ka një tendencë të përshpejtuan gradualisht me shekuj. Mandej muzika në shekullin e 17, shenjë numër të madh zhvillimesh në notacionin muzikor. Në këtë kohë, notat kanë marrë formën e tyre të njohur ovale, prapë njëjtë si kurse ekzistojnë edhe sot, dhe vlerat e notave më të vogla, si nota 4-she dhe ajo 8-she, janë inkuadruar në partitura. E kemi fjallën për muzikën e barokut. Tani do të kemi mundësi në ekran të shohim një partitur të këti shekulli ose kësaj epoke, dhe ta dëgjojmë se si tinglon një vepër në kohën e barokut. Të dashur nxënës, çfarë keni vërejtur nga vepra paraprake? Sigurisht, ju keni vërejtur që kjo vepër ka instrumente, për dallim nga ajo e mëparshme, sepse ajo kishte vetëm vokal, ndërsa tani në shekullin e 17 ose në epokën e barokut, muzika kishte një përzirje të instrumenteve dhe kryesisht kompozohej për instrumente. Kompjuterët kanë sill e revolucion në mënyrën se si ne i bëjmë shumë gjëra dhe muzika nuk bën përjashtim.
ashtu si përpunuesit e teksteve që lejojnë futjen, redaktimin dhe shtypjen e tekstit, ashtu dhe softueri për notacion muzikor lejon futjen, redaktimin dhe shtypjen e notacionit muzikor. Softueri notacionit muzikor I bën shumë gjëra më të lehta, duke përfshirë bërjen e korrigjimeve në mes të një pjese, nxjerrjen e pjesëve nga partitura orkestrale, transponimin e muzikës midis instrumenteve të ndryshme, ndryshimin e qelësit të një pjese dhe shumë detyra të tjera. Fuqia e softuerit madje lejon që muzika të luhet duke përdorur instrumente të mostrave të cilat japin një përshtypje të mirë se si do të tingëllonte me instrumente të reale. Në ekran tani mund të shohim disa aplikacione muzikore në bazë të cilave sot shkruhet muzika dhe kompozohet muzika si dhe krijohet në to. Tani në linkun e parë do të kemi mundësi ta shohim një video, mandi do ta diskutojmë bashkë. Çfarë keni parë nxënës për diri sa e pam videon dhe sigurisht keni kuptuar që muzika në ditët e sotme mund të interpretuohet shumë lehtë edhe përmes pajisjeve teknologjike ose përmes aplikacioneve të ndryshme muzikore. Dhe kemi vërejtur që mund të interpretojmë, mund të këndojmë, mandi mund të krijojmë shumë lehtë përmes aplikacioneve në ditët e sotme. Le ta shohim tani një video tjetër dhe mandi e diskutojmë. Thank you.
Por tek video e dytë, çka kishit mundësi të sheni? Dhe sigurisht përgjigja juaj do të ishte. Ne pam disa pajisje teknologjike muzikore në bazë të cilave edhe krijuan muzikë po në të njëjtën kohë edhe interpretuan. Pra, teknologjia në ditët të sotme shohim që ka arritur që edhe në muzikë të sjellë risi dhe inovacion. Tani leta dëgjojmë një interpretim të një grupi shumë të minjur për të prezentuar një farë forme fillet e muzikës klasike e deri tek ato të gjanreve të ndryshme sot. Tani nxënës se keni një aktivitet muzikor të cilit duheni ti përkushtoni në shtëpitë juaja, do të hulumtoni në internet për aplikacionet muzikore me të cilat mund të krijojmë muzikë. Nxënës të dashur, ne sot mësuam për notacionin muzikor që nga koha primitive e deri në ditët e sotme dhe u munduam të analizojmë muzikën e këtyre shekujve.
Deri në orën tjetër, ju faleminderit.